Turbullira opozitës vazhdoi edhe sot, kur në deklaratën më të fundit nga Selia e Shqupit, u fol sërish për avion fantazëm që fluturojnë mbi Shqipëri duke transportuar drogë, dhe për dëshmitar imaginar që përgënjeshtrojnë radarët dhe teknologjinë më të fundit të ekspertëve të huaj dhe atyre shqiptar. Gënjejnë sa të munden me shpresën se diçka do të mbetet. Sot, shumë kush mund t'i vi për të qeshur me imagjinatën e turbulluar të opozitës, por në fakt ky është një fakt për të ardhur keq, pasi Shqipërisë nuk i duhet vetëm një majorancë e përgjegjshme, por edhe një opozitë e përgjegjshme. Dhe çdo ditë e më tepër bëhet e domosdoshme që edhe PD, njësoj siç bën shqiptarët në 23 qershor, të çlirohet nga pengmarrësit e saj.